Në studio, në fakt, studio është zbukuruar shumë, me dikuta shumë simpatike, cilat jo vetëm janë shumë simpatike, por janë shumë të zgjuara, edhe në fakt janë pjesë e një nisme shumë interesante që në fakt është dita e tretë sot, për cilën ne flasim për e-citizens of Albania, çka e tillë, korrigjuan, bukur. Joana dhe Flavia kanë ardhur sot, mirë se erdhët për të folur. Përshëndetje. Ne dy kemi një mision. Unë dhe Flavia kemi një mision sot, se që o e bëjmë për të qeshur, Johan, o nuk ka. Se ta që unë qesh shumë bukur tha, edhe dua shumë ta që të mos qesh. Frika ime madhe të mos qesh, o që të qeshur sot. Ishte shpelet. Me energji, nisëm me energji. Me energji pozitive, bravo. T'ju pyes përpara, i vezioni shpesh në këto orë, apo? Përgjithsisht po, shkolla, kemi detyrime, kështu që... Vini akoma në shkollë, po? Po. Jeni të vogla ju akoma? Student. Të vogla për nëndër të mëdha. Dhe kjo është e dukshme në fakt, sepse jeni për shumë goca simpatike dhe çuna simpatik në fakt, edhe njerëz që keni sipërmarr këtë lloj, po themi, objektivi në veten tuaj, që të bëheni sa më shumë për të menduar në lidhje me Shqipërinë. Edhe për faktin që gjithë dynjaja është duke ikur tani, edhe ikin jo vetëm njerëz që janë të moshës tuaj apo times, por edhe më të mëdhenj, që kanë stabilitet ekonomik në Shqipëri dhe ikin se thonë që në Shqipëri s'jetë më sa ndej këtej. Kështu që duke pasur parasysh që është dita e tretë që ne flasim në lidhje me temën, unë do të bëj një pyetje që i bëra edhe para rendësve tuaj. Në lidhje me atë që shqiptarët shpesh thonë që duhet të ikim nga Shqipëria, në Shqipëri nuk rrihet, sa ndej këtej. Pse mendoni ju, çka ka Shqipëria që se ka Europa? Të them të drejtën, mendoj që nuk ka asgjë mangët. Thjesht ndoshta është edhe ai mentaliteti i shqiptarëve që këtu nuk bëhet, por në të vërtetë nëse do të arrijmë të mbledhim forcat dhe të bëjmë gjithë ato përpjekje që ne bëjmë jashtë për të jetuar dhe të investonim apo të sillim gjithë potencialin tonë këtu në Shqipëri, do të bëhemi se s'bën dhe të bëhesh shumë më mirë. Kjo është vërtet. Nuk di, Joana, ti kur shkoni jashtë shtetit zakonisht ka me qesh mia sa lezet. Kur shkoni jashtë shtetit, çfarë për shkakun ku e hedh në rrugë apo hedh te koshi atje? Unë edhe ku jam jashtë shtetit dhe këtu përsëri në kosh ose në një letër të vogël edhe kur shkoj në shtëpi pastaj. Po rrugën e kalon në Shqipëri tek vizat e bardha gjithmonë apo ne futesh tek kështu? Ndonjëherë edhe e kaloj. Po jashtë ndodh ta bësh jashtë një herë këtë gjë? Përgjithsisht kam lëvizur me makinë, jo në këmbë. Pas ke lekë, domethënë. Nuk po them. Mirë, në fakt do të flasim pak lidhje me atë që mund të ndodhë në Shqipëri në momentin e parë që hyn në BE. Jo më kohë të pyeta me çfarë lëviz, edhe çfarë bën kur ecën, sepse sigurisht që edhe nëse ti ke makinën tënde personale kjo gjë shumë e mirë, edhe më vjen shumë mirë sheke. Po do të flasim pak lidhje me punët që të rinë mund të bëjnë. Për shembull thuhet që të paktën ajo që mendoj unë, e njerëzit tjerë si puna ime, që në momentin e parë që Shqipëria hyn në BE, mua më duket sikur gjithë të rinjt do bëjnë gati rrobat dhe valizhet dhe do ikin të fillojnë punë jashtë shtetit. Por në fakt ka të tjera gjëra që thuhet që nëse futemi në BE, çka kemi? Nëse futemi në BE, standardet e Shqipërisë do rriten, kështu që bie që dhe shqiptarët të kenë mundësi pune. Ç'mendim ke për këtë? Ç'mendim kam për këtë? Në rreth të parë do t'ju sugjeroj të rinjve të rinj, domethënë të rinjve që të investojnë për vendin e tyre. Në çfarë mënyrë të investojnë? Do thotë bëjnë një shkollim shumë të mirë. Më pas të kërkojnë dhe të krijojnë mundësitë e tyre në vendin ku ne jemi, jo duke synuar për jashtë. Pra që se këtu ka politika dhe ka disa mundësi, por nuk janë të shumta, por ka disa mundësi që neve mund t'i kemi dhe mund t'i shfrytëzojmë, pse duhet të ikim. Po duhet t'i ikim për shumë, sepse unë e di që rroga maksimale një njeriu që mbaron ekonomikun ekselent këtu është 400.000 lekë në një bank për shembull. E vërteta është se ka shumë politika të cilat po i detyrojnë të rinjtë edhe shqiptarët që të largohen, prandaj kjo le të vi dhe si thirrje për qeverinë që le të investojmë më shumë tek ne si popull, si individ, në mënyrë që ne mos largohemi dhe të jemi këtu. Ama dhe integrimi në Bashkimin Europian do të jepte një shtys apo një pjesë shpresë, si thonë, të rinjve që të rinë, sepse përderisa ne mund të integrohemi, jemi drejt asaj rruge dhe mund të ndodhë, mund të realizohet si proces, do të thotë që ne po përmirësohemi, do të thotë që ne kemi atë mundësinë për që ndoshta edhe në të njëjtin nivel me ata. Edhe diçka tjetër, më fal. Pra shkoj sa neve kemi votuar një qeveri, një parti, një politik të tërë, atëherë ne kemi besuar atyre votën tonë, kemi besuar veten tonë dhe duhet jenë ata që duhet ndërgjegjësohen të parët fillimisht për të investuar tek ne që na kthejnë gjithë ato shpërblime dhe gjithë ato që ne duam për të bërë ky vend. Është shumë e rëndësishme kjo gjë që politika të ndërgjegjësohet, qeveria të ndërgjegjësohet, edhe shqiptarët tashmë mos të fillojnë dhe të vuajnë dhe të kenë problem bukën e gojës, mos të ketë varfëri kaq të madhe siç e kemi neve. Është shumë gjë e trisht, por realisht le të vi kjo si thirrje për qeverinë që
të investoj tek ne, është shumë e rëndësishme kjo gjë. Është shumë e rëndësishme, në fakt në kuadër të asaj që ne po flasim aktualisht është bërë një panajir në fakt ditën e premten, mos gaboj datë 31 ka qenë? Me 24. 24 të vendin që lanë pasi bie. Po. U bëjmë panajir që ka të bëjë ekskluzivisht me unë jam me Europa, ka qenë slogani i panajirit. Nuk di, më fol Flavia pak më tepër rreth panajirit? Atëherë panajiri ka qenë një aktivitet mjaft kompleks, ka qenë mjaft interesant, me shumë organizime, me shumë aktivitete, me shumë kënde, janë zhvilluar workshope, ka patur stenda informuese, janë zhvilluar lojra, ka patur video informuese, sa i takon vlerave dhe integrimit në BE, dhe kjo ka qenë në kuadër të gjithë informimit të rinjve shqiptar për vlerat, për mënyrën të si funksionojnë institucionet e Bashkimit Europian, për rëndësinë që kanë ato edhe në procesin e integrimit të Shqipërisë, por në të njëjtën kohë të mësojmë dhe ne apo të jemi dhe më pranë këtyre vlerave dhe të përthithim ato sa më mirë, gjithnjë në ndihmë të Shqipërisë për të ecur përpara në procesin e integrimit europian. Sa zgjuar jam, këto fakt lezetshme. Mirë, në fakt, Jona, kam dëgjuar dje, me sa mbaj mend, ti vjen prapë përqeshur, po e mban çik sorble. Dje, me dikut të tjera që ishin, folën për vullnetarizmin, edhe për këtë dëshirën e madhe që ju keni për të bërë gjëra pa lek, edhe për të padur sa më shumë njerëz për rreth ju të qeshti, apo merrni lek. Jo, patë me di që s'merrni lek dhe bëni shumë që s'merrni lek, sepse është gjë duhet lek. Sepse është diçka shumë e lirë që po bëni juve dhe jo më kot ne po mbështesim kaq shumë. Flasim çdo ditë për këtë gjë, e di? Kemi një javë që flasim për këtë. Flasim nga dy ditë të tjera. Ka gjithmonë për të folur në fakt sepse rinia e vendit thuhet në çdo gazetë, çdo titull që unë lexoj të shtypit ditët, çdo ditë rinia e vendit po ikën, të rinjt po ikin, domethënë të gjithë është bërë domethënë kaos sepse të gjithë janë duke ikur nga vendi, kështu që ju bravo i qoftë që po bëni këtë gjë. Dje folën për vullnetarizmin. Më thuaj pak më tepër ti si e shikon këtë pjesën e le të themi që në Shqipëri nuk është se njerëzit e kanë po themi me qejf që të bëjnë gjëra pa lek. Gjë e parë që i pyesin, për shembull do i pyesin juve që po ju seriozisht e bëni pa lek këtë gjë, po sa jeni mirë, po pra. Atëherë, projekti Unë e dua vullnetarizmin erdhi si rezultati i një konkursi me temën Citys Albania in Europe. Ishim një grup të rish nga 3 qytete të ndryshme, Tiranë, Durrës, Elbasanit, u ndam në 5 skuadra gjithsej. Ishte një përzgjedhje rastësore, të lutem. Ishte një përzgjedhje rastësore mënyra se si ne u zgjodhëm. Kishim 3 ditë kohë për të ideuar një mendim, një projekt, më pas atë do ta zhvillonim. Konkuruam me 5 ide të tjera. Një ndër idet ishte edhe Flavia, më falni, ishte një grup tjetër. Ideja jonë e grupit tim, do të thënë, ishte ideja më e mirë, neve e zbatuam këtë projekt, qëllimi jonë ishte që të informonin të rinjt rreth vullnetarizmit, rreth OJF-ve, sepse ne kryem një anketë dhe në anketë doli që paktën mbi 60% e të rinjve shqiptar, nga grup mosha 16 deri në 24-25 vjeç nuk kishin bërë ndonjëherë në jetën e tyre vullnetarizëm, dhe as nuk ja kishin ide. Një ndër arsyet ishte sepse ata nuk kishin shumë besim tek OJF, një arsye tjetër ishte sepse ata nuk njihnin shumë OJF dhe neve u bëm një urlicë mes OJF-ve të cilët kishim kontakt, bashkëpunim, për të orientuar këta të rinj që të kryenin punën e tyre vullnetare. Projekti doli me shumë sukses, të rinjt morën informacionin që ato dëshironin, kuptuan dhe dimensionet të tjera të vullnetarizmit, që vullnetarizmi nuk është rëndomt, ajo që ne quajmë, okay, do mbledhim ose do grumbullojmë diku disa mbetje e tjera. Domethënë vullnetarizmi ishte ose ne ja u shprehëm aty në shumë dimensione, në dimensionin e mbledhjes së ushqimeve, domethënë supermarketet ose dyqanet të cilët ju teprojnë ushqime dhe ata nuk kanë pse t'i hedhin diku, për ato ushqime mund t'ia dërgojë një familje në nevojë, apo ke Instituti i Studimeve Politike që të rinjt shqiptar mund të jenë mbi qyrës të gjithë procesit vendor këtu në vendin tonë. Domethënë ju ofrua vullnetarizmin në shumë dimensione. Dhe kjo është shumë gjë e rëndësishme për t'i tërhequr të rinj, për mos të ngelur vetëm në një të gjë. Kishte zakonisht e rëndësishme në fakt që të kuptojnë jo vetëm të rinjt shqiptar, por edhe ata që janë adultë, edhe më shumë se sa të rinj, që gjërat e mira zakonisht në jetë nuk është se vinë me lekë që në fillim, ama investohet pasion edhe djerës, po themi, metaforike, tru investohet edhe pasion për të bërë gjëra të mëdha që më pas të sjellin përfitime të mëdha, jo domosdoshmërisht në lekë, po janë përfitime shumë të mëdha që kanë ekskluzivisht me trurin e vendit që të kthehet në Shqipëri edhe të çojmë përpara këtë vend, sepse po ikëm neve pastaj kurse e bëj Shqipërinë. Është e vërtetë, nuk është se ka dhe shumë politika për të rinj, por ka diçka
ka. Realisht bëhen disa dhe shumë e mirë që ato gjëra të shfrytëzohen. Do të thonë rrjeti Asan, barazinë në vendimarrje e ofron këtë lloj mundësie sepse ata kanë në fokus rinin, të rinjt. Dhe ata kanë një slogan që me të rinjt ne mundemi të bëjmë ndryshimin. Dhe shumë e rëndësishme që edhe neve duhet i kërkojmë disa gjëra, jo të presim gjithmonë të na vinë gati. Pavarësisht se e theksova më përpara që ka politika të cilat nuk është se na ofrojnë shumë të mundësi, po ama është dhe kjo ana tjetër e medalës që po kërkove do ta gjesh diçka. Po kërkojnë gjën gjithmonë. Flavia, çfarë kërkon ti? Unë kërkoj lumturinë këtu, në Shqipëri. Dohet të theksoj edhe faktin e të rinjve. Edhe tek panajiri u vu fort theksi tek të rinjt. Faktikisht ajo ishte një organizim nga të rinjt për të rinjt. Pra, ne po shikojmë që mbështetja kryesore nga Bashkimi Europian dhe nga gjithë njerëzit po jepet të rinjve sepse shikohet si brezi apo gjenerata që do të marrë në dorë vendin fundja sepse janë ardhmja jonë dhe sa më shumë investim dhe sa më shumë gjithë përfshirje e kësaj popullsie, e këtij rangu, aq më mirë do të jetë për të ardhmen tonë. Gjithçka shikohet, të gjithë syt janë tek të rinjt. Super. Mirë, në fakt do të flasim pak më tepër rreth mënyrave se si të rinjt mund të aktivizohen te kjo gjë. Domethënë ne flasim shpesh edhe thashë deri treqin ne flasim në lidhje me këtë temë që janë shumë interesante, edhe shumë aktuale. Ja unë kam të pyetjen këtu thotë, si mendoni se mund të aktivizohen të rinjt në Shqipëri? Si u gjeni njerëzit, si u bashkohen? Atëherë në përfaqet sociale, në Instagram apo në Facebook, mund të klikojnë dhe të ndjekin rrjetin Asan, barazinë në vendimarrje, unë dua vullnetarizmin. Asan? Asan, është rrjeti studentëve. Pse quhet Asan? Sepse është shkurtimi i secilës fjalë, do të thonë shkronja e parë e secilës fjalë. Do të thonë Asani është i vetmi rrjet i cili mbështet të rinjt të shqiptar dhe të gjitha këto projekte në të cilat unë dhe Flavia dhe shumë të tjerë jemi pjesë, vjen se rezultati i Asanit. Që ka diçka me Albanian Students, po më thon nga regjia. Albanian Students diçka. Na e shumë mirë. Ja kam një pyetje tjetër këtu që thotë në Shqipëri themi se gjërat s'do ndryshojnë asnjëherë dhe nuk bëjmë asgjë për të rregulluar. Mendoni se aktivizimi ka vlerë në Shqipëri? A keni parë ndryshime rreth jush kur keni qenë aktive? Kjo është e rëndësishme në fakt. Kur ju nisët të bëni këtë gjë, keni parë se si kanë qenë njerëzit? Kanë qenë skeptik njerëzit në fillim fare? Patjetër. Sidomos tek pjesa ku përmendim edhe fjalën vullnetarizëm, ku përmendim edhe fjalën aktivizëm. Dhe ato legjendat urbane që këtu vendi nuk bëhet, këtu nuk rregullohet, nuk do arrim dot kur ta ndryshojmë. Ama jo, niset me gjëra të vogla, niset aktivizmi me hapa të vegjël, ndoshta nuk ka një rol apo një ndikim shumë të madh të gjerë që mund ta marrim vesh të gjithë diçka të tillë, ama duke ecur me këto hapa të vegjël do të arrim të bëjmë një ndryshim goxha më të madh. Për çfarë studon ti Flavia? Unë arkitektur. Arkitektur, ne arkitektura ecën. Po ti për çfarë studon? Psikologji. Psikologji. Është një legjendë urbane. Legjendë urbane është ajo tamam. Po në momentin e parë që mbaron psikologjinë, do bëhesh? Çfarë do bëhesh? Jam në dilema akoma çfarë duhet zgjedh, në bazë se psikologe klinike, por akoma nuk e kam. Psikologe klinike në Shqipëri kush është më e njohur? Ka disa në fakt. Ja dy që njohun janë skandaloze, domethënë kanë shkuar, i kanë takuar nga afër dhe çka kanë thënë i kanë nxjerrë kështu, mirë se kanë nxjerrë në Facebook. Realisht, këto më të mira. Okej, s'po përmend asun emra, po le të them që ka. Ka. Mirë. Një ndër të do jam dhe unë. Do të shumë e lezetshme po ti, jam i sigurt se ti vetëm pa folur fare, domethënë ti pozitivitet, jo motiv psikologe. Faleminderit. Kështu që Guza, faleminderit shumë që erdhët sot, na kënaqet. Faleminderit. A më përmendet diçka? Patjetër. Nëse kemi kohë. Patjetër, kemi kohë. Atëherë ishte pyetja pak më përpara për të rinj se si mund të aktivizohen. Së fundmi është projekti Same, është një projekt i cili është nga të rinj për të rinj, që do të thotë secili nga ne një ditë mund të bëjë një punë, ajo puna do të paguhet dhe shumë aq që do të mblidhet nga puna e të gjithë të rinjve, do të jetë për një projekt i cili përsëri ka në fokus rinin. Ky është projekti më i fundit i rrjetit Asan, mbështetet nga Bashkimi Europian ashtu si çdo projekt tjetër, dhe nëse të rinjt vërtet duan të bëjnë diçka, ne i ftojmë të gjithë të bëjmë pjesë e projektit Same. Çohuni nga kafenet rinia shqiptare edhe shkoni bëni pjesë e The Same, po? Same. Për të bërë gjëra të bukura për Shqipërinë tonë edhe po në funditet për Shqipërinë tuaj, se në këtë vend jetojmë të gjithë edhe nëse nuk e bëjmë në Shqipëri s'ka për të bërë asnjëri tjetër. Tha Kelvi që mbas 2 muajsh rrezik ikën jashtë. Çfarë ka kjo? Jo, e kam seriozisht. Kështu që Guza, faleminderit shumë që erdhët sot. Edhe ju uroj që të shkoni lart më lart të dyja. Jeni shumë të lezetshme të dyja. Edhe hajdeni më shpesh se që nga lezetshëm të bësh më vetëm të dyja.